të energjisë. The emissions trading system also obviously is affected. So, energy market reform seems për reformën në energji. are really expecting the EU to step up and act decisively on this. Të gjithë presin që Bashkimi Evropian të veprojë. Çfarë mund të bëjë Bashkimi Evropian lidhur me këtë? First question, I can guarantee you that the talks we had this morning and this afternoon were very useful because we feel the importance to act. Ne ndjejmë nevojën, rëndësinë për të vepruar mbi të gjitha për prioritetet, për reformat, vlerat, investimet, dhe kemi qenë mjaft aktiv orët e kaluara, ditët e kaluara për të ndihmuar, për të lehtësuar dhe mbi të gjitha për të bërë progres. Kemi patur dhe një darkë informale dhe sot kemi dhënë shembuj konkret se nëse duam të jemi më efikas dhe më të vendosur, na duan patjetër edhe rezultate të tjera. Megjithatë, kemi treguar përfshirje konkrete. Vendet e Ballkanit Perëndimor janë partnerët tanë dhe do të dëshirojmë shumë të koordinohemi dhe të bashkëpunojmë me ta. Sa i përket rritjes së çmimeve të energjisë, do diskutojmë në takime të tjera me këtë çështje të rëndësishme patjetër. Do bëjmë përgatitje serioze në mënyrë që të japim disa orientime. Dhe do të kemi dhe mbështetjen e Komisionit Evropian lidhur me këtë. Dhe Komisioni Evropian do të publikojë dhe një deklaratë lidhur me këtë. Në mënyrë që të kemi të gjithë një informacion të përbashkët, të mendohemi, të punojmë për këtë në mënyrë që të japim orientimin tonë në një tjetër nivel. This is what I hope. There is also political space in order to try to follow a more common European approach on this. Në mënyrë do ishte shumë mirë që të gjenim edhe një qasje të përbashkët lidhur me këtë. Your first question, what makes you, my words, so confident for the Western Balkan enlargement process? Sa i përket procesit të zgjerimit me Ballkanin të procesit të zgjerimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kemi diskutuar shumë pra lidhur me këtë çështje dhe pjesa më e madhe e liderëve të Bashkimit Evropian kanë shprehur mbështetje të ecin përpara me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Urojmë shumë që të ketë një zgjidhje të çështjes mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Shpresojmë shumë që të ketë një zgjidhje. Fakti që ne po investojmë 30 miliard euro në rajon flet vetë. Jemi shumë të bindur që kjo nuk do të ketë benefite vetëm për vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe për Bashkimin Evropian dhe kjo do ta lehtësojë rrugën drejt rrugën e zgjerimit. Sa i përket të çmimeve të energjisë, rritjes së çmimit. And if you look at the renewables, they have been stable in the price and they've dropped over the last years in the price. So it's very clear that our future is renewables and certainly not over time gas.
also because of the dependency we have with gas. 90% of the gas we use is being imported, so it's very clear where the future for us lies. Indeed, in the short term, it's mostly national tasks to fulfill. We will have a communication with the Commission next Wednesday at the College of the Commissioners. Një deklarat ditët në vijim debate in the Council. So that we look at lidhur me këtë national measures that çështje, are possible, but that we also look at medium and long-term possible action on the do European. të shohim edhe veprimin tonë në plan afatgjat. If you'll allow me briefly on the timeline. Sa I përket afatit kohor, did not foresee to put in a binding date, i.e. that by 2030 all Western Balkan states si që thash më parë, nuk u caktua një afat kohor that is not something that për procesin e zgjerimit. This depends on a debate. We think, however, that you can foresee certain clear steps and that we could envisage these in the next decades. Janë disa hapa të cilat ne do t'i ndërmarrim në vitet e ardhshme, hapa për të cilat ne kemi diskutuar. Enlargement process in 2004. At that time, there was a timeline available on individual states. Më parë mund të kishim menduar, vite më parë mund të ketë patur një afat kohor për vendet e caktuara. By when certain reforms should be implemented, and then this also ensures greater support for reform processes. The first steps towards defining enlargement as a strategic priority Hapat e parë drejt zgjerimit si një prioritet kryq, do të ishte që të vendosë një afat kohor. During the Thessaloniki Ne bëm një hap të tillë vite më parë, because we mentioned the European perspective for countries e përmendëm perspektivën europiane të këtyre vendeve, e kemi përmendur gjithmonë. The effect is asymmetric. Countries have concluded different contracts with energy suppliers. Vendet të ndryshme kanë kontratat e tyre me kompanitë energjetike. Have a symmetrical effect on the European Union next year, however, so everyone will feel the consequences of this. Të gjithë do të ndjejnë pasojën e kësaj. Kjo është një debat I gjerë për të cilin ne do të vijojmë ta ndjekim dhe do të diskutojmë me njëri tjetrin lidhur me këtë. Summit sessions. Deri në 2008 summitet e ardhshme. 2009 we saw the beginnings of an Në economic crisis. 2008 dhe 2009 nisëm të shihnim nisjet e energy rise, and this e një had an krize effect on practically të tillë. all economic sectors. Çfarë ndikon dhe në sektor të tjerë të ekonomisë. By a long period of recession for many countries. Më pas kjo The situation is a solli bit different now, recesion however, në but shumë we must vende, take these warning signs seriously. por edhe kjo është një are aware of these shenjë issues. paralajmërimi. Debates yesterday. It's clear that measures are being prepared. Po përgatiten masa lidhur me këtë They will be adopted in a timely dhe do fashion, të miratohen në një kohë tjetër. That this will not take away from the resilience and recovery aspirations. Thank you. Helena Milinkovic from the National Radio and TV here in Slovenia. Please, Helena. Hello, Helena Milinkovic, Slovenian Public Television. Nga televizioni publik serb, One of the Helena, important conditions for the enlargement Një of nga the EU to kusht- Western Balkans një nga is the kushtet respect of the për rule of law.
Për zgjerim është respektimi I sundimit të ligjit dhe vlerat kryesore të Bashkimit Evropian, pra dhe përputhjet me standardin Bashkimit Evropian. Slovenian press agency has not got payments, and it's been a few days since the president has resigned. What does the European Union send as a message to Western Balkans now? Because Slovenia in this regard is problematic Vendet respect of rule of law. Ballkanit Perëndimor, pasi edhe në Sloveni mund të themi që ka pasur disa probleme, duke qenë se është edhe kryesuese e presidencës së Radhës në Bashkimin Evropian, pra cili mund të jetë mesazhi që mund t'i jepni Ballkanit Perëndimor? We would also like to know what the European Commission will do. Çfarë do të bëjë Komisioni Evropian lidhur me këtë çështje? Sepse mesazhet për mbështetje nuk janë të mjaftueshme. There are other member states in this regard, and I believe that the Western Balkans countries perhaps see that these commitments are not truthful. Let me first mention the concrete answer regarding the payment to the press agency. Sa I përket pagesave për agjencive të shtypit, ashtu sikur se përmendët edhe ju, kjo varet nga marrëveshja që është bërë, ne nuk mund të veprojmë më përpara derisa të jepet drita e gjelbër dhe shpresojmë që kjo të zgjidhet sa më shpejt. Léa Marshall, Agence Europe. Léa. No, we will answer. Okay. No, just a few points. I would like to reiterate that, of course, the freedom of press is an important European value. One first point. And second point, disa çështje, liria e medias është shumë e rëndësishme. To strengthen the European rule of law in order to promote our fundamental values. Ashtu sikur se është edhe sundimi I ligjit. We had last year, when we decided on the next European budget and the recovery fund, important talks in order to put in place a new mechanism. This mechanism will be fully operational very soon. Është një mekanizëm I cili do të funksionojë shumë shpejt. And also for the Commission, as guardian of the treaties, to make sure that the existing mechanism and the future mechanism that will be put in place can be used with respect with the different opinions to make sure that the EU institutions are able to play their role in order to promote those fundamental values.